150 milion euro grabitje misioni Bashkimit Evropian për pushime në Shqipëri. Zgjerohet harta e djathtë në Bashkimin Evropian, zgjedhjet liberalët nën presion. Shikues të SHIJAK televizioni, ju përshëndesim nga studio e lajmeve, ju njohim edicionin informativ të radhës. Kryeministri Edi Rama ndërmerr hapin e parë të tërheqjes pas protestës kombëtare të 25 majit. Ai bëri të ditur këtë të diel shtyrjen e çeljes zyrtare të fushatës elektorale. Vendimi erdhi pasi opozita lajmëroi përballjen e madhe më 31 maj në Tiranë. Me që lajmëruat grumbullimin e radhës në 31 maj, shtabi ynë elektoral vendosi ta postojë në 1 qershor mitingun e çeljes zyrtare të fushatës. Kollaj, nuk ishte një datë si ajo e zgjedhjeve që se kemi ne në dorë. Protesta e 25 majit e dha efektin. Kryeministri i vendit bëri të ditur sot publikisht vendimin për të shtyrë çeljen e fushatës për zgjedhjet lokale, përballë rezistencës së vazhdueshme të opozitës, e cila e ka thedhuar aksionin përmes protestave dhe lobimit të ndërkombëtar, sidomos atij gjerman. Edi Rama dha sinjalin e parë të dorëzimit. Shtyrja e hapjes së fushatës është një vendimarrje e vështirë për Edi Ramën, këmbëngulja e të cilit ka qenë pa fre në një situatë të ngjashme. Megjithse fundet janë mbyllur gjithmonë me tërheqje të tij. Një ditë para protestës së 6 kombëtare të mbajtur natën e shtunë në Tiranë nga opozita e bashkuar për largimin e qeverisë, kryeministri drejtoi një letër të pestë për të pestë ditë me radhë kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Ai përsërit ftesën për dialog pa kushte, vijon lojën me 30 qershorin, duke thënë se nuk e ndryshon dot. Ndërkohë presidenti Ilir Meta javën e kaluar bëri të ditur se është i gatshëm të dekretojë një datë tjetër. Vendimi përfundimtar për situatën pezull pritet të finalizohet natën e 31 majit, kur opozita vendosi të dalë në shesh bashkë me qytetarët kundër qeverisë Rama, ndërsa ky i fundit mori dhe 24 orë kohë duke shtyrë mitingun e hapjes së fushatës elektorale lokale. Një ditë pas protestës së 25 majit, Lulzim Basha deklaron se opozita nuk do të bëjë asnjë hap pas. Manifestimi i ardhshëm që mbahet me 31 maj do të jetë përballja finale e cila pritet të prodhojë një rezultat për zgjidhjen e krizës në vend. Basha i ka bërë thirrje Ramës të largohet dhe të hapë rrugës zgjidhjes politike dhe të mos provokojë shqiptarët, ndryshe pret përmbysja popullore. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka deklaruar këtë të diel se nuk do të bëjë asnjë hap pas nga lëvizja e nisur. Forca jonë është bashkimi, forca jonë është qëndresa, forca jonë është përballja deri në fitoren e kësaj betejë për Shqipërinë si gjithë Europa. Shprehet Basha, një ditë pas protestës masive të 25 majit, e cila bëri kthesën në zgjidhjen e krizës, përballja e pritshme e qytetarëve protestues me 31 maj pritet të sjellë një vendim final, pasi vetë kryeministri lajmëroi një tërheqje duke shtyrë për me 1 maj hapjen e fushatës elektorale. Demokraci nuk e japim, të drejtat dhe liritë tona nuk i dorëzojmë. Betejë për to është misioni më i madh dhe më fisnik i njeriu të lirë. Betejë me të keqen, po e çliron dhe e fisnikron shoqërinë dhe kombin ton. Këto mesazhe Basha i përcolli dhe përpara qytetarëve protestues në sheshin para kryeministrisë. Europa e dëgjoi zërin ton dhe tani është koha për zgjidhje politike, largimin e Edi Ramës, qeverinë tranzitore, zgjedhje të lira të ndeshme, për t'i dhënë fund parlamentit krimit, për të rikthyer sovranitetin e qytetarëve, e vetja rrugë për të hapur dyert e mbyllura të Europës. Ky bashkim i jashtëzakonshëm ka forcën, vendosmërinë dhe qartësinë për ta çuar këtë betejë deri në fund. Kreu i opozitës kërkoi largimin e kryeministrit Rama, mbajtjen e zgjedhjeve të lira, ndërsa paraqiti dhe paketën e propozimeve të opozitës, parlamenti fort që kontrollon qeverisjen, deputet të zgjedhur drejt për drejt apo proporcional me lista të hapura, president të fort kushtetues, drejtësinë ndëshkuese për të inkriminuarit dhe referendumet popullore.
Përballja finale e opozitës me qeverinë do të jetë me 31 maj. Vendimi u mor natën e shtunë pas një proteste masive në Tiranë, ku mijëra qytetarë ndezën kryeqytetin për 180 minuta, pikërisht në të njëjtën ditë kur Rama nis fushatën për zgjedhjet një palshe lokale. Mijëra qytetarë ndezën Tiranën mbrëmjen e së shtunës në një protestë antiqeveritare për gati 180 minuta në shesh. Tubimi 6 kombëtar ishte ndër më masivët e organizuar për gjatë gjithë aksionit të ndërmarrë nga opozita. Me thirrjet Rama ik dhe duam Shqipërinë si gjithë Europa, qytetarët vërshuan në bulevardin Dëshmorët e Kombit dhe më pas drejt selisë së parlamentit. Me një skenografi të kuruar deri në detaj, organizatorët synuan që në këtë tubim të përcjellnin rezistencën paqësore për t'i dhënë mesazhin qytetarëve se Edi Rama tashmë ka marrë fund. Mbi shkrimi Ramaik mbizotronte jo vetëm në pankarta, por edhe në balonat e lëshuara nga qytetarët. Kryetari i opozitës së bashkuar Lulzim Basha, në sfondin e flamurit me një atmosferë të jashtëzakonshme, në përfundim të fjalës së tij, i ftoi të gjithë protestuesit që me dritën e shpresës ndezur t'i drejtohen kuvendit të Shqipërisë në një marshim. Edhe një herë në fjalimin e tij, Basha u duki qartë dhe i prerë, duke mos i lënë asnjë ekuivok për dialog Ramos, ku e vetmja negociat është largimi i tij si kryeministër. Mirënjohje më të thellë kam sot për kurajën tuaj, që zgjoj dhe vetësoj botën demokratike, se ne jemi populli i Europës, ne jemi populli i rinis, ne jemi populli i demokracisë, ne jemi njerëz që besojnë në vlera, besojnë te dignitetin e njeriut, besojnë te familja, besojnë te Kateu, besojnë te Zoti Plotfuqishëm, besojnë te demokracia, besojnë te liria. Në mbyllje të protestës, Basha ju drejtua mbështetësve të tij nga Selia Blu. Ai tha se sotmja ishte protesta më masive popullore në 29 vite dhe se Europa e ka dëgjuar tashmë zërin e tyre, por kreu i opozitës nuk ka hequr dorë nga kërkesat, pasi ai theksoi se është koha për zgjedhje politike, largimi i kryeministrit, qeveri tranzitore e zgjedhje të lira. Pas mbylljes së protestës së opozitës, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha mblodhi në Seli ish deputetët demokrat, kryetarët e degëve dhe të bashkive. Basha e ndërmori këtë veprim për t'i falenderuar për punën e tyre me strukturat dhe pjesëmarrjen. Gazetarët e mediave ndërkombëtare kanë transmetuar imazhet e protestës së mbajtur të shtunën në Tiranë. Përveç transmetimeve dhe analizave në Deutsche Welle dhe Zëri Amerikës, protesta është përcjell edhe nga analisti politik Tim Juda i gazetës prestigjioze The Economist. Juda konsiderohet si njën nga njohësit e çështjeve në Ballkan. Gazetari britanik ka postuar në Twitter disa foto proteste të shoqëruara me komentet. Juda e përshkruan tubimin si masiv dhe paqësor me kolegët e Balkan Inside dhe të Reporter Albania. Për të mbuluar protestën e sotme të opozitës, bulevardi është plot, deri tani gjithçka paqësore, shkruan ai, i cili më vonë poston foton e liderit të Partisë Demokratike Lulzim Basha në skenë dhe mbylljen e protestës te parlamenti me ujin e lëshuar nga policia. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, dha një tjetër mesazh nga protesta e opozitës duke ju referuar situatës dhe zgjedhjeve. Kryemadhi tha se më e rëndësishme për të gjithë është ardhmja e fëmijëve të shqiptarëve, ndërsa deklaroi se kryeministri Rama nuk do lejohet të destabilizojë Shqipërinë. Do t'ikin kriminalët, do t'ikin ata që i varfëruan shqiptarët. Është një nga... Jemi këtu dhe nuk kemi për t'ikur. Çfarëdo që të ndodhi në fundit, shtëpinë e mbani Zoti, për shtëpinë kujdesen të Zotit. Ajo çka është më e rëndësishme, kjo që është një nga protestat më të mëdha, mjafton të shikosh në të gjitha televizionet, shikon një pjesëmarrje të jashtëzakonshme të qytetarëve dhe përveç se emocionit, ndjen edhe përgjegjësinë për gjithë ta qytetarë që i përgjigjen thirrjes opozitës. Dhe dua të them që ne sot na shesh me ato qindra dhe mijëra shqiptar janë dhe protestojnë për gjithë ata
socialistë që janë pamundur të vinë aty, për të gjithë ata policë që i vendos qeveria e krimit përballë qytetarëve, për gjithë ata administratë publike e cila ndihet e shantazhuar, e intimiduar dhe e kërcënuar, për gjithë ata mësues dhe ata mjek, për gjithë ata të cilët sot nuk mund të jenë aty për shkak të kërcënimit, por paguajnë taksa të larta, paguajnë energji të lartë, kanë një jetë të vështirë e gjitha me radhë. Prandaj dhe ne jemi sot atje për treguar që jemi qytetarë, për treguar që jemi të vendosur në rrugën tonë, për treguar që jemi më të fortë se kur, nuk jemi politikan, por jemi shqiptarë që e duam vend. Vetëvendosja e kërkon dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama, ndërsa thekson se qeverisjen e vendit nuk e ka Partia Socialiste, pasi vendi drejtohet nga një klik politikanësh e tajkunësh që numërohen në gishtat të dorës. Duke komentuar krizën politike në vend, vetëvendosja thekson se zgjidhja e saj do të mund të realizohet vetëm me dorëheqjen e Edi Ramës dhe largimin e qeverisë së tij. Kriza në Shqipëri nuk është mes opozitës dhe pozitës, por është një krize përgjithshme ekonomike, shoqërore dhe institucionale. Qytetarët e kanë bërë tashmë të qartë me pjesëmarrjen e tyre nëpër protesta se status quo-ja nuk është më e pranueshme. Sipas vetëvendosja, pushteti në Republikën e Shqipërisë ka abuzuar me mandatin e dhënë nga qytetarët. Shqipëria nuk mund të vazhdojë më kështu. Shqiptarët meritojnë udhëheqje dhe programe përparimtare ekonomike dhe politike. Le të nisë ndryshimi me një akt emancipues si dorëheqja, thuhet në deklaratën për shtyp. Mafia leniniste e enveriste drejton e kontrollon shqiptarët. Këtë së fundmi e dëshmoi edhe kryetari përsa zgjedhur i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, ish ministri i diktaturës dhe politikani i epokës së demokracisë. Kështu shpreh shkrimtari Kim Mehmeti për zgjedhjen e Skënder Gjinushit në krye të Akademisë së Shkencave. Kim Mehmeti përmend edhe incidentin e Gjinushit me gazetaren, duke thënë se ai është një shkencëtar me fjalorin e një rrugaçi. Me çka dëshmoi edhe një të vërtet tjetër të dhëmshme, që u bë shenjuese e qeverive shqiptare, se jo vetëm në politik, por edhe në për institucione shkencore kulturore, rrugaçëria është vlerë që t'i hap dyert drejt suksesit, apo se edhe në për institucione shkencore kulturore vlen parimi, se sa më shumë lëpihesh studiuesve, se sa më të ulët e ke moralin dhe dignitetin njerëzor, aq më lart ngjitesh në piramidat e tyre drejtuese. Është kjo deklarata e shkrimtarit Kim Mehmeti në lidhje me krye akademikun Gjinushi, zgjedhja e të cilit është kritikuar nga një grup pedagogësh, gazetare e përfaqësues të jetës publike. Frontex zhvat miliona euro nga taksa paguesit e vendeve të Bashkimit Evropian. Prej një jave, trupat e këtij misioni ndodhen në Shqipëri. Sipas ekspertëve, ata e kanë të pamundur të kryejnë detyrën për zgjidhjen e krizës së emigrantëve, pasi marrëveshjet me fqinjët krijojnë ngërç. Frontex ka 500 të punësuar dhe 250 milion euro buxhet. Prej një jave në Shqipëri ka nisur operacioni përbashkët ndërmjet policisë kufitare, vendase dhe Frontex. Frontex është një nga agjencitë e sigurisë së Bashkimit Evropian me detyrë ruajtjen e vijave ndarëse të vendeve të hapësirës Schengen, si dhe menaxhimin e flukseve migratore. Ajo do të veprojë në Shqipëri një lloj si Guardia di Finanze italiane, e cila u instalua në ujërat tona territoriale që nga viti 1997, por ndryshe nga Guardia, Frontex nuk zgjidhet dot problemet me fluksin e mundshëm të emigrantëve që hyjnë nga fqinjët në Shqipëri. Mungesa e një marrëveshje me Greqinë për ripranimin e emigrantëve pason grumbullimin e tyre në territorin tonë dhe më pas fillojnë procedurat e azilit me shpresë për të kaluar më vonë në vendet e Bashkimit Evropian. Në bazë të marrëveshjes dypalshe, Greqia i ripranon klandestinët vetëm nëpërmjet një procedure formale që zgjat deri në 6 muaj. Misionin e fluksit emigrator Frontex e ka të pamundur, por çfarë bën realisht në Shqipëri? Sipas ekspertëve të sigurisë, misioni është grabitja e radhës që Bashkimi Evropian i bën vendeve anëtare për pagesat e fryera të shërbimeve jashtë Unionit.
Frontex ka 500 të punësuar dhe 250 milion euro buxhet vjetor. Nga përdogaritjet e bëra, një karabinieri kushton shtetit italian afro 50.000 euro. Kjo është vlera vjetore që del nga raporti mes buxhetit dhe personelit. Një polic francez 57.000 euro, një polic spanjoll 43.000 euro, një shqiptar 17.000 euro në vit, ndërsa një punonjës i Frontex i kushton Bashkimit Evropian nga 400 deri në 450.000 euro në vit. Ky mision kërkon dhe gjen klient për të justifikuar buxhetin që i grabit Unionit. Këtë herë ishte qeveria Rama, e cila e pranoi marrëveshjen që një vit më parë në këmbim të premtimit nga Brukseli për hapjen e negociatave të antarësimit në qershor. Marrëveshja u është propozuar edhe vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor, por asnjëra prej tyre nuk e ka nënshkruar përveç qeverisë shqiptare, e cila e konsideroi si sukses këtë mision që realisht ka ardhur për pushime me paratë e taksapaguesve evropian. Një grup studentësh dhe pedagogë së bashku me Unionin Gjerman kanë zhvilluar një takim në ambasadën gjermane në Tiranë. Ata kanë diskutuar mbi protestën studentore dhe krizën që kanë bërthyer universitetet. Përfaqësues të ambasadës gjermane kanë treguar modelin e tyre universitar dhe kanë theksuar se qeveria shqiptare duhet të jetë prioritet. Duhet ketë prioritet arsimin dhe duhet të financojë më shumë për arsimin. Kushtet në konvikte ishin një tjetër çështje e bisedës, pasi qeveria gjermane ka dhënë një fond prej 20 milion eurosh për infrastrukturën. Unioni Studentor Gjerman ka bërë një kërkesë për të parë më nga afër kushtet e konvikteve dhe akoma nuk kanë marrë një përgjigje zyrtare nga drejtoresha e konvikteve. Për denuncimin e abuzimeve në arsimin e lartë, studentët rikthyen sërish protestat pas valës së tubimeve masive të dhjetorit të vitit të kaluar. Në manifestimin para Ministrisë së Arsimit me 22 maj, ata thanë se pakti për universitetin ishte vetëm një mashtrim. Procesi i votimit për Parlamentin Evropian i 28 vendeve anëtare të Unionit pritet të pasohet me një sër diskutimesh. Ndër çështjet më të spikatura cilësohen koalicionet mes partive kryesore dhe të vogla, numri grave në parlament dhe institucionet kyçe të Bashkimit Evropian, qëndrimi i kryeministrit hungarez Viktor Orban dhe trajtimi i ndryshimeve klimatike. Partitë e qendrës së djathtë dhe të majt kanë qenë vazhdimisht fuqia dominuese në çdo parlament evropian, veçanërisht Partia Popullore Evropiane dhe Socialdemokratët, të cilët gjithmonë kanë arritur të marrin mes tyre mbi 50% të deputetëve. Edhe këtë zgjedhje askush nuk ka përjashtuar ndonjë ndryshim drastik të rendit të vjetër. Ajo çka mbetet me interes për të parë është diferenca mes partive pro-europiane dhe atyre nacionaliste e populiste, si dhe rritja e partive të vogla, çka mund të jetë një ndryshim historik pasi dy partitë e mëdha nuk janë në gjendje të një shumicë prej tyre, teksa nacionalistët dhe populistët e krahut të djathtë të Europës ndryshen nga herët e tjera. Këto zgjedhje kanë arritur të gjejnë një bazë të përbashkët falë zëvendës kryeministrit italian Matteo Salvini, i cili prej kohësh përpiqet të krijojë një blok të fuqishëm, të cilin ai e quan Aleanca Europiane për Popullin dhe Kombet, por skandali i Austrisë duket se ka dhënë ndikimin e tij tek nacionalistët, të cilët koalicionin mes të djathtës ekstreme dhe konservatorëve austriak e shikonin si model. Me interes për europianët është edhe qëndrimi që do të mbaj kryeministri hungarez Viktor Orban. Partia Fidesz, të cilit u pezulluan nga Partia Popullore Evropiane, mbetet për të parë nëse Orban do të reflektojë mbi retorikën anti-BE dhe do të luftojë për të qëndruar në qendër apo do t'i përgjigjet thirrjes për aleancë të Matteo Salvinit, çka do të ishte një shpërblim i madh për këtë të fundit. Një tjetër çështje që do të rreqë një sër diskutimesh është edhe prania e grave në Parlamentin Evropian, ku çdo palë zgjedhje përqindja e tyre ka ardhur duke u rritur, edhe pse ngadalë, por në mënyrë të qëndrueshme, nga 15% në vitin 1974 në 37% në 2014, por pasiguria që ka shoqëruar këto votime ka gjasa që të pasqyrohet në një rënje të numrit të grave në parlament. Po ashtu, ekziston edhe çështja e numrit të vendeve që do të fitohen në Komisionin Evropian, organin ekzekutiv të Bashkimit Evropian, ku në konfigurimin ekzistues ka vetëm një grua, shefja e politikës së jashtme, Federica Mogherini. Këto zgjedhje në mesin e 6 kandidatëve për pozicione të larta në Komisionin Evropian janë edhe 2 gra. Diskutimet për ndryshimin e klimës po ashtu pritet të nxisin zhvillime, veçanërisht për Gjermaninë, Danimarkën, Suedinë dhe Finlandën.
Pas dorëheqjes së Theresa May të premten garës për postin e kryeministrit në Britaninë e Madhe, janë bashkuar 8 zyrtar të njohur. Emri i radhës është ai Michael Gove, i cili konkuronte për këtë post edhe në vitin 2016. Sipas analistëve, gara më interesante shihet ajo mes Gove dhe Boris Johnson, të njohur për qëndrimin e tyre pro Brexit, por njëri mbështet daljen me marrëveshje dhe tjetri largimin pa një të tillë. Michael Gove është kandidati i 8 që bëhet pjesë e garës për kryeministër në Britaninë e Madhe pas dorëheqjes së Theresa May të premten e kaluar, duke sfiduar në këtë mënyrë ishalatin e tij në votën për lënien e Bashkimit Evropian, Boris Johnson. Duke qenë se të dy emrat janë pro Brexit, është me interes të shihet edhe mënyra se si ata do ta trajtojnë këtë proces, teksa Johnson mbështet largimin e Mbretërisë së Bashkuar pa një marrëveshje nga Bashkimi Evropian me 31 tetor. Gove është pro daljes, por jo pa një pakt. Kjo sfidë nuk është e para mes pasi edhe në 2016 ku kryeministre u zgjodh Theresa May, Johnson dhe Gove garonin për kreun. Duke konfirmuar kandidaturën time për kryeministër të Britanisë, unë jam gati të bashkoj Partinë Konservatore, të realizoj procesin e Brexit dhe të udhëheq këtë vend të madh, deklaroi Gove. Në këtë mënyrë, ai bashkohet zyrtarisht betejës për udhëheqjen, pjesës së cilës janë edhe Boris Johnson, sekretari i mëparshëm i Brexit, Dominic Raab, ish udhëheqësja e dhomës së përfaqësuesve, Andrea Leadsom, sekretari i jashtëm Jeremy Hunt, sekretari i zhvillimit ndërkombëtar Rory Stewart, sekretari i shëndetësisë Matt Hancock dhe ish sekretarja e punës dhe pensioneve Esther McVeigh. Përveç pjesëmarrjes në garë deri më tani të gjithë kandidatët e leadershipit kanë bërë të ditur edhe pozicionin e tyre për Brexit. Kandidatët si fillim do të votohen nga deputetët dhe më pas 2 më të votuarit do të përballen në korrik me votën e antarëve të partisë, e cila do të përcaktojë edhe fituesin, teksa gara zhvillohet. Zonja May do vijojë të jetë kryeministre. Në mbyllje të këtij edicioni ju risjedhim në vëmendje lajmet kryesore që ju ndoqët. Protesta e 25 maj të riqet të Rama shtyn datën e çeljes së fushatës. Opozita më 31 maj përballja finale Basha Ramës nuk ka më kthim pas. Frontex 250 milion euro grabitje misioni Bashkimit Evropian për pushime në Shqipëri. Zgjerohet harta e djathtë në Bashkimin Evropian, zgjedhjet liberalët nën presion. Kemi përfunduar këtu, shikues nderuar, me këtë edicion informativ lajmesh. Ju faleminderit për vëmendjen. Njëzet vjet histori suksesi. 20 vjet zgjedhja e parë. 20 vjet siguri dhe qetësi për ju. 20 vjet bashkëveprim. Prej 20 vitesh, kompania më e madhe e sigurimit të shqiptarëve. SHIJAK, Unika Group, Austria. Lider në mobilim. Arredojmë shtëpi, bare, restorante, shkolla, qerdhe, hotele dhe ambientet jashtme. Tipari ndallues, garancia dhe cilësia e produktit, asistencë dhe konsulencë në arkitektur, si dhe zbatime montim nga kompania në afatet e caktuara. Produktet tona i gjeni kudo në Shqipëri, Kosovë, Greqi, Itali e Maltëzi. Ardeno, arti i mobilimit.
Luksi nuk është më një ëndër. Kompania ACG e sjell atë nëpërmjet një kompleksi ambientesh banimi dhe shërbimesh të ndërtuara me një koncept ultramodern. Çfarë pra liçeni të Pogradecit? Apartamente 2+1, 1+1 dhe garsoniere, të gjitha të pajisura me termoizolim, sistem ngrohje ftohje dhe me oxhak. Dyqane, kafe bare, restorante, parkim, park lojrash për fëmijë, pishin e shumë të tjera. Çmime fantastike që fillojnë nga vetëm 23.000 euro për apartament. ACG, sjell luksin në jetën tuaj.
Zonja dhe zotërinj, përshëndetje, faleminderit që po na ndiqni teksa po transmetojmë drejt për drejt protestën e opozitës së bashkuar. Me mua në studio është drejtori i informacionit SHIJAK Televizion, Basir Çollaku. Çollaku, një koment parë për pjesëmarrjen në këtë protestë, për më tepër për frymën. Si ju duket fryma e protestës sot, krahasuar me protestat e kaluara? Tash Fatmir, ashtu siç ju thatë, protesta e gjashtë shqiptarëve e opozitës nuk ndalohet tek numrat. Përtej masivitetit nuk është, ne e shohim edhe nga përcjellja direkte kur hapësira e bulevardit e të mbushur, akoma pa ardhur të gjithë protestuesit që janë nisur nga Tirana dhe e gjithë Shqipëria, ai që ka diçka më të veçantë, do të thojë, dita e sotme ka flamuj të shtuar Amerikanët dhe të Bashkimit Evropian. Ka një mesazh tjetër, ka një farë mënyrë edhe një ftesë apo një qëndrim të shqiptarëve ndaj këtyre ndërkombëtarëve. Tash komunikimi nuk është më me mazhorancën, nuk është më me qeverinë, nuk është më me Edi Ramën. Edi Rama praktikisht ka rënë, po qëndron teorikisht mbase për mbyllur letrat e hesapit e tij të fundit me vetën dhe rilindësit e tij. Shqiptarët, kur një popull nuk ndalet, ai që duhet largohet dhe ti bindet atij, është pikërisht ai që ka shkuar në atë zyrë për të drejtuar dhe është kthyer në atë zyrë për të grabitur.